Mikthemi su dhe të flasim për takimin e Kryeministrit Rama me krerët e bashkive të vendit. Dhe të kemi fakt një lidhje drejt për drejt, Zotin Agron Nagjimali, që është drejtor ekzekutiv i Institutit të Bashkive të Shqipërisë. Agron, shumë falim derit që jemi në kënaqësit, bisedojmë. Falim derit juve, kënaqësia është e imja. Mirë, unë përnisë diskutimin nga thelbi asaj që u fol ditën e sot, në fol për legalizimet, pati komente edhe për turizmin, çfarë të bëri më së shumti për shtypje? Qiko, të gjykojmë dhe të analizojmë një takim të kryeministrit me zgjedhurit vendor, pak do një kujdes shumë të madhe edhe pse kryeministri i bën takimet me zgjedhurit vendor shumë rutinor dhe i bën të shpeshta, madje mund të ketë kryeministri në Evropë që mund të ketë pyer rekord për takimet të tilla. Por ju me drejt pyetni, le të hyjmë në thelb. Në thelb, në fakt, gjykoj që pati interes jashtëzakonisht madh. Si e reflektoj unë këtë dhe pse vi në këtë konkluzion? Sot, nga momenti që është shfaqur kryeministri në takim me të zgjedhurit vendor, kam pas me vjetra, telefonata, mesazhe, më shkruani në inbox të institutit, apo dhe timin personal, apo dhe kolegëve, ekspertëve që punojnë pranë institutit, që çfarë po ndodh? Por i kthehet legalizimi tek zyrat e bashkive? Lajmë shumë i mirë. Se ndodhë kjo? Sepse qytetarët që nga vitit 2006 kanë vujtur një kalvar të tërë vujtjesh institucionale, pasi monopolin për këtë çështje e ka pas agjencia shtetërore, ka të kjo që quhet sot, për para agjencia Luizmit, sot quhet agjencia shtetërore e katastrit. Qëfarë duhet të theme këte? Shumë i mirë pritur, edhe përshëndes dhe unë personalisht dhe në emër të institutit, një akt i tillë i iniciuar dhe nën presion historik ka qenë fakt, edhe nga ish komunat dje, edhe nga bashkit sot, që të kishin një rol njësit e qeverisit vendore në procesin dhe legalizimit, për shumë arsye, por edhe që janë porta, dera, dëtarje më afër qytetarve. Ta shi do t'jenë bashkit që do t'meren me legalizimet? A jo, ato do t'jenë pjesë e këti procesi, do kënë një rol, sigurisht monopolin betë po aty, por bashkit kanë një rol, qytetarët kanë kutrokasin, sa të vinë në përzyrat e kadastrës rreteve apo në Tiranë, kanë zyrat e bashkisë. Bashkit do kënë një rol koordinues, do kënë një rol për përcaktuar prioritetet në cilën zonë do t'a fillojmë legalizimi që të përshpejtojë, për shembull, në zonat që do ndërtohet, në zona industriale që ka mundësi për të investuar, në zona që do kalojë një rrugë autostrad, apo bashkitë e vogla, për shembull, ka disa bashki si Skrapari me dy raste, po ai qytetari atje ka vujtur me vite, si ka mundësi për dy leje legalizimin nga Skrapari, mos ja japë të drejtën bashkisë të bëj dosjen të qoj në katastër, në agjesi dhe të zgjidhë këj problem. Po kështu, një rol tjetër shumë mirë për bashkit, është që do kënë një zyrë, do kënë një stafë. Pra, është pozitive për mendimin tim, por sërish në petëm i pak naqër, për arsye se unë, nëse do isha unë kryeministri, do ju jetja më shumë pushtet administrativ, më shumë pushtet vendimarës, njësive të qeverisje dëndore për të mbyllur këtë kalvar, për të mbyllur këtë gangren që ka 20 vite që zvaritën qytetarët. Një fakt pare i tjesht, 250.000 dosje u raportua sot janë legalizuar, 237.884 janë në proces. Si ka mundësi më një vend në këto 30 vite demokraci, 500.000 ndërtime pa leje, aku që nuk ka pas shtet, nuk ka pas komuna, bashki, institucione, kadastër. Kjo është ajo e papalqmja. Kjo është ajo që duhet jep të sot logori kryeministri para të zgjedhur vendora, para qytetare, 13 vjetë në pushtet, nuk duhet ta kishim sot këtë numër 237.000. Pra qarë do thotë që ka munguar bashkëpunimin dërë institucional. Të shikojmë, të ashti unë kam besim që duke i futur bashkit në proces të këti në loj për procedura administrative për procesin e legalizimit, në qofë se bashkit vërtet do të marrin rolin e tyre si duhet, ato do jenë më transparent, më logorizënës, do të ashtynë procesin për mirë. Dhe të jetë marrin kurajën edhe të atonë qytetarët që une kam pregatit dosjen kadastra ma këtën. Pse e këtën? Është e korruptuar, është transparenta,
le të gjejmë, le të shikojmë se cila është arsyeja. Kush nuk e ka bërë, kush nuk e ka ndjekë procedurën, duhet marrë përgjegjësi para qytetarëve. Ky problem do të një moment që duhet kemi njëherë zero legalizime, zero kthim prona apo trajtim tokash bujqësore apo ndarje të pronave në çdo lloj kohe, në çdo lloj momenti. Dhe agron fol edhe për turizmin, ku Rama foli për çmimet e tjera, por pyetja ime është thelbësore është kjo, duke qenë se turizmi ka njohur një rritje, çfarë bëjnë bashkitë, po themi për të harmonizuar resurset, për të bashkëpunuar me biznesin dhe për të sjellë, po themi, një eksperiencë sa më të mirë për vizitorët. Ka një rol konkret apo është më shumë informal si rol? Një herë ato kanë rol vendimtar, jo thjesht për industrinë e turizmit, por për infrastrukturën që i shërbek sa industrie, rrugë, kanalizime, ndriqime, gjelbrime, vendosjen e rregullave dhe procedurave për mbajtjen e mjedisit, për oraret e zhurmave, për trafikun e makinave në zonat caktuara, për vijën bregdetare, për mënyra se si kanë dhënë lejet për stacionet e plazhit. Pra, ka një rol jashtëzakonisht rëndësishëm. Për mendimin tim, unë dhe të bashkitë bregdetare kanë pas një performancë shumë të mirë. Brenda mundësive që ofrojmë ne sistemi jonë, apo ofro Shqipëria si e tërë. Por, lidhë me turizmin, më lejo të them dy fakte në fakt. Unë mendoj edhe kam thënë dhe e tjerë në studi të ture, që më duke se unë zituam duke propaganduar shifra 10 miliona, do vinë liste 4, 13 milion. Fakti jemi në një situatë krej tjetër, se jemi në një situatë krej tjetër, nuk e qujë negativitet, mu më dje keqë për mënyrën si po shtjelohet kjo qështje. Në jemi në naturalitet, kjo është Shqipëria, ka që ofrojmë ne. Shqiprat e propaganduara, edhe pse edhe unë vetë në raportet e mija i kam marë si zyrtare në pak, por kam qenë skeptik, dyshues, jo besues, sepse nuk është Shqipëria për ta përballuar të ne e frymë, ngrejmë një balon shumë të madhe dhe këtë vit qeveria po përpiqet me mungesën gjoja të turizme të justifikojnë me çmimet e larta. Janë vërtet çmimet e larta dhe unë sot i veçoj diçka kryeministrit që në farë mënyre pranoj ato defektet e vetë ato sistemi, duke thonë që ullin një çmimet pra e kërkoj pajnë të çmimet, sidomos në Vlorë. Por me gjitha të i marë pozitiv mesajin, bëni kujdes, shansi ju ka ardhë me këto të mira, me këto infrastrukturë edhe me problematika, shansi ju ka ardhë juve në Vlorë, apo Saranda, apo në Kësamir. Mos e shpërdoroni. Ne kemi thënë, ne si ekspertë disa herë, turizmi shumë i mirë, por propagandohet jo drejtë edhe nuk është shumë i qëndrueshëm. Do të një momenti do kemi zbrazje, ja ku e kemi, uroj të mos ndodhi. Por, gjëja tjetër që më bëri përshtypje në fakti i aludimit të konspiracionit, agenturat të huja, që kanë ndikuar në këtë dërgjë, nuk besoj të këtë tila, por nuk pritja nga i kryeministri, nga kryeministri i vendi, antar i NATO-s, kandidat për në bashkimin e Evropian, që kemi i hapje të tilë në zemër të Evropës, të gjenë fajnë sot të portalet që le themi, që agenturat uja përpijgjën për një marketing negativ. Jo, më unë nuk e mendoj të tilë. Êshtë pare e thjesht më shikojnë nga vetja. Vjetë kemi qenë, bëjnë pushime në i marë, bëjnë të një dhomë 50.000, 30.000, 20.000, apo 60.000, këtë vite ke i 100. Êshtë fare e thjeshtë. Pra, e marim ne që jetojmë të brënda, po dhe turisti hujmë. Kemi sjedhë me djetra e me qindra turisti ju adresojmë të vinë në Golem apo në Durrës. Po këtë punë, thamë, ore, shumë e shtrejtë të paguajmë shazlone, shumë e vështirë të gjemë hapsira publike për plazë. Por nuk ka turist që vjenë në Shqipëria dhe do të hapi thasin me para. Ne duhet kërkojmë logorim, si e kemi një turist kush bret nga rrina, si sa kolaj e ka, për mua shumë e vështirë, të shkoj në Durrës, me qëfar të shkoj, me qëfar transporti, qëfar sinjalistike, qëfar mobiliteti, qëfar konektiviteti ka. Pra kjo është sfida e vërtetë, apo? Po normal, është sfida e vërtetë, edhe sasia dhe cilësia e shërbimeve, po jetë të vërtetës e lënë për të dëshiruar. Pjesa e plazhit, po ne kemi diskutuar në studion tuaj dhe me ty disa herë
Op, që është kjo punë, më të jepet 120 stacione plajshin në 320 km vi brejtetare që menagjohet nga 11 bashkit, të jetë pas 2 vite që ishe 70-80% privati, 10% publiku, këto 2 vite të fundit të është 30% publiku, 70% privati, po jepe më unë, i kam përkrit dhe kam thonë gjithmonë, duhet jetë e balancuar, minimalisht 50 me 50, kryoj më hapsirën e lirë qytetarit të tënë, turistit më pas, po kryoj hapsirën e lirë të shkoj në vijën, në asetin, në pronën publike, të shijoj me qadrën e vetë, apo pa qadrën e vetë, të ullet në karriken e vetë. Por edhe kjo do kryoj një hapsirë, pra një letësi, edhe për turistin, edhe për ne, do të arrudhi çmimin dhe presionin. Po ti e ke futur vijën brendetare, e ke mbërthyre, ke shtrumbuar me qadra dhe nuk ke brim ku futesh. Atë e qëfar do të boj, a i që ka bajtur atje, do të dëtyrohet me do ullet të këshazloni 10.000, 30.000, 7.000, nuk e disa është. Por që të ullesht të ka i shazloni ati restorantit, do të apish në kafe, po kafe nuk e pish 700 apo 100, do të apish 3.000, po dhe ujnë 2.000 dhe spagetin 10.000, po këshu shkojnë, pra këto janë ashtyje që konsumohen parate dhe trembën, edhe turistët po trembimi dhe ne, unë i kam përpita sa që, ore më kryo kushtet mu e si qytetar shqiptar, unë paguj taksa këtu, edhe më bëj mu propagandë se të ndërtoj vijen bregdetare me qadrat bukrat të sistemuara për turistët. Turisti në Shqipëri, nga do që të vinë e di në vetë, ashtu si qkojmë ne në vendet tjera, nuk nga dedikohet kush. Qeveria ka për detyrë, nga dedikohet neve në të drejtim. Pra, ne duhet përmirësojmë të gjithë sistemin në rrath të parë, mos të fajsojmë rritjen e çmimeve si justifikim. Por, për të mbyllur në këtë kapitull, po morë bashkita ju drejtua me drejtë kryetarit të bashkisë, të Florës, për rritjen e çmimeve, dhe ai e kam djekur datë, edhe ai ka botire boni kujdet. Nëse tregu e imponon një çmim të tilë, ti nuk e që i bëse kemi zjedhë rrugën e kapitalizmit. Por ama unë e fajsoj kryetarën e bashkisë, edhe institucionet që meren me taksat, në qovë se ai është dhe dje është taksuar për një kafe me 5 lek, dhe sot për një kafe 100 lek i është taksuar 5 lek, për kafën 5.000 lek shko merja diferencen e taksave për 5.000 lek. Në qovë se për dhomën 100 euro ka paguar x lek, për këtë dhomën që ka shkuar 300 euro shko merja diferencen e taksave. Dhe pastaj ta shikojmë ne eficiencën, a do të arrisi çmimin, letë arrisi e të e çmimin, letë mori bashkia dhe shteti të ardhura, letë përmisojnë me këtë ardhura, kushtet në kryojnë hapsirat të tjera. E qartë. Zotja Gjimali, shumë vëllim dhe që ishtë bëndek, në ishtë bisedonim. Falim dhe e tjume. Mirë miqë, do të shkojmë publicitet, këthejmë edhe në pas pak.